Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotëri, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë. Sot do të flasim për një tjetër temë, e cila besoj që informacionet nga e cila temë do t'i marrim bashkë do të jenë të dobishme për të gjithë ne. Do të flasim për atë se si funksionon Spitali Klinik i Tetovës, dhe njëkohësisht për veprimtarinë e këtij spitali, rrisit, punët që janë bërë, punët që duhet bëhen dhe planet që janë për të ardhmen. Për të folur për një tematik të tillë, ne kemi nderin që në studion tonë të na nderojmë me pjesëmarrjen e tij, vetë drejtori i Spitalit Klinik të Tetovës, doktor Agim Berisha. Përshëndetje drejtor, mirëserdhat. Përshëndetje, mirësevgjeta. Përshëndetje për gjithë teleshikuesit e TV Kohës. Shumë faleminderit që na keni nderuar me pjesëmarrjen tuaj për të folur së bashku dhe për të informuar shikuesit lidhje me funksionimin e spitalit. Por fillimisht ne kemi kështu si tradicionale në premisionet tona flasim pak për profilin dhe veprimtarinë ose biografinë e personalitetit të ftuar në studio. Të japim një letër njoftim të shkurtër për juve. Tjetër, unë jam doktor Agim Berisha, specialist i urologjisë. Bin 20 vite i punësuar në këtë spital. Familia ime ka 4 mjek, i djali madh une dhe 2 rejat jemi mjek, shoqja ime është magjistre e biokimisë dhe djali vogël është ekonomist i diplomuar. Faleminderit për këtë profil të juajin. Të flasim tani për organizimin e punës në spital. Realisht si është organizuar puna në spitalin klinik të Tetovës dhe njëkohësisht duhet të ndalem pak më shumë të çështja e punësimeve, a keni bërë ndonjë plan për çështjen e kontratave? Organizimi i punës në spitalin klinik të Tetovës bazohet në 31 reparte dhe disa shërbime tjera. Repartet janë plot me numër, 31, shërbimet janë disa, shërbimi ekonomik-financiar, shërbimi juridik, shërbimi ingjineria klinike dhe menaxhmenti për siguri, menaxhmenti për siguri në spitalin e Tetovës. Të punësuar në spitalin e Tetovës, me vendim pune janë diku 708 të punësuar, me kontratë pune janë 139. Kjo është pika ma e ndishme e spitalit tonë, kjo qështja e kontratave. Me kontratë, dhe me thonë, janë 139. Ta shprej një risi këtu të televizioni juj, se edhe unë e karierën e kom një si mjek primar me kontratë, kom punu gati të 20 muaj në fshatin Slatin. Kjo është një qështje shumë e ndishme që vazhdimisht bëjmë përpjekje që këto kontratat të ndërpriten, po të njërzit të sistemohen me konkurse, me vendime pune de facto. Njëjtë është edhe intenca e Ministrisë të Shëndetësisë, sa herë që takohemi, insistojnë edhe ato që të bëjnë të njëjtën mënyrë që faktikisht bëjnë sistemimi i njërzit si duhet me vendime pune. Ju përmendët pak më herët inxhinjerinë, në fakt, cilës janë detyrat e inxhinjerisë ose në kuadrë të inxhinjerisë kush bënë pjesë? Në kuadrë të inxhinjerisë klinike bënë pjesë disa inxhinjerë. Është njërë inxhinjeri maqinerisë që miret me shërbimet teknike të spitalit të Tetovës, është inxhinjeri megatronikës që miret me pajisjet, aparatet e spitalit të Tetovës, elektroinxhinjer, inxhinjer të ndërtimtarisë, dhe një administrator. Të detyrat e inxhinerve janë për menaxhimin e mbeturinave medicinale dhe mbeturinave tjera, si dhe për pajisjet për aparatet, pajisjet medicinale që i kemi në shërbim. Duhet ti sqaroj disa sende me këtë, si i thojnë, me mbeturinat. Te spitali Tetovës ka mbeturina medicinale, që janë me nailon të verdhë, edhe me kontenerat verdhë, edhe mbeturinat tjera, që janë me kontenerat gjelbërta dhe me nailonat zi. Tash ne si menaxhment jemi mundu të bëjmë një ndarje të këtyre mbeturinave. I kemi hasë se ka dy lokacione, në pjesën mbi, që i thojnë mbi repartin e kirurgjisë, ka një lokacion me kontenere, edhe një tjetër ka të laboratoria. Tash kemi bënë ndarjen, se ka pas të përzime, kontener të verdhë me kontener të gjelbër. Tash kemi bënë ndarjen direkt me kontener të verdhë, vetëm të pjesë e laboratorisë. Se mbetjet, mbeturinat medicinale, kanë kritere. Duhet mbyllen, duhet izolohen, edhe ne kemi bënë të njëjtën,
dhe vazhdojmë të bëjmë edhe të pjesa tjetër. Do të mbyllen që mos kjese qasje as një kafsh, as macë, as qenë, as njeri. Të pjesa tjetër, është, do të mbyllet vetëm kafazi i jashtëm. Pjesët e kësaj hyrjes do jenë të qelme, që dalohet për kësaj që është e mbyllon. Kebi bon një orar kur duhet të hudhen. Pse e thëmë këtë krejt, këtë kontrol? Bohet përshkak se këtë gjitha shkojnë në hargjim të spitalit. Beçanisht me turinat e medicinale, ato i paguajmë. I paguajmë ne prej bugjetit spitalit. Në rase nuk bëhet vëmendje e caktuar, në rase nuk bëhet ndarja e mbeturinave si duhet, shtohet numri i mbeturinave medicinale të cilat ne i pagujmë, në iqen për bugjetit tonë. Ato bëhen me tone, brenda muajve. Unë e kam disa shembul, është një firmë e Shkupit, e ka emnin firma Redox, ajo bëhen mledhje në këtimve mbeturinave. E, për shembul, kjo më kanë dzirë për si vjetë, për mujtë. Ka arë diku të 37 tonë. Po, mund të... 37 tonë. Për para kamerës. Po, e kjo kushton me një vlerë për 2.297.000. Pra ndaj dojshat të bëjë edhe një apel të motat kryesore, të pastorusit që ti japin shumë vëmendje kësaj, pse para tona... të shkojnë për mbeturina, kur mund të njëjtë të shfrytëzojmë, për shembull për pajisje, për mjete që na duhen, që jenë me rëndësi. Kjo ishte organizimi i punës. Një moment tjetër nuk e paskëm cek, kur e pranova pozicionin, detyrën si menager, unë e kërkova një revizion në bëhet në spitalin e Tetovës, nga Ministria Shëndetësirë, po ato më thanë se paska një revizion shtetënore, nuk mërinë kanë ti bëjnë revizion e krejt institucioneve, kështu që une e kom një prerje këmë bëtë mjetëve që kanë egzistua, atër me 31.7 ka qenë minus 195 milion denar spitalit të Tetovës. Planifikimi për punësime pritet për vitin 2025, dhe duhet, kemi planifiku 126 vende. Që tash të presim të hapen konkursit që të mund të realizohen këto, tonë e tjera. Që këto e më për hyrje se nuk i përmenda për i përpara. Po, në fillim, pa. Përmendëm detyrat e ingjenierisë dhe organizimin e punës në spital. Komisioni për siguri kundër zjarit. Të flasim pak në lidhje me këtë komision, qëfar nuk kupton? Komisioni për siguri kundër zjarit nuk kupton vendosjen e alarmeve në përket institucionet e spitalit. Po, ka pas disa janë vendos me rekonstruimin e pjesës e internës, janë bo me Wi-Fi, po ne kemi bo vetëm oferta tash, se këto oferta duhet i dërgojmë të fondi i shëndetsis, që të mundim të realizojmë, të na lëshojnë mjetet, të arritim bugjetin. Kështu është puna me këto, me këto puna e komisionit për... Tani, drejtor, duhet të dalë në një tjetër pik, ajo që besoj është e rëndësishme. Prej momentit kur ju e pranuat postin, qëfar punës janë bërë? Prej momentit kur e këmë pranu postin, një pik së pari janë bërë mshelja e pulazit. Pulazit kulbit të blokët internistik nga pjesa e pediatris, mbi pediatri. E dhjetë kur pediatrija është pjesa ma ndishme e shëshërisë, që i kemi kreqë fmitë aty, një pritë mbesat. E kështu që mendimin e Ministrisë të Shëndetësisë ne kanë realizu atë. Një kosisht edhe punën e liftave ne kanë realizu Ministrija e Shëndetësisë. Spitalit të Tetovës i ka 4 liftat të mëdhej në blokën kirurgjikë edhe 2 lifta, një të madhë një të vogël në blokën internistik edhe një të math edhe 3 vegjel në blokun kirurgjik. Kërkesa unë e pash ishte bëmë vetëm për 5 lifta, edhe me njëherë intervenumë për sërit e Ministria e Shëndetësis, bëmë kërkes edhe për një lift tjetër që është afer liftit math të kirurgjia. Edhe liftin e morgut. Lifti i morgut është prej platformës 0 në minus 1. Edhe kina bëmë kërkes të është presim të realizojnë të njëjtat. Tjetër, prej
më i tashëm e kemi bën evidencën elektronike. Çdo ardhje në punë duhet evidentohet. Ardhja në kujdestari duhet evidentohet. Dalja nga kujdestaria duhet evidentohet. Gjithë këto di shkojnë shërbimit ekonomik ku bëhet përgatitja e rrogave që të kenë qasje, një pasqyrë reale e gjithë punësuesve, kur vinë punë, si vinë punë, kur kujdestarojnë, si kujdestarojnë. Kështu që mos kese keq kuptime, mos kese orë tepër, po të gjitha të jenë të evidentuar. Përveç kartelave për këtyre evidencës elektronike, kemi vënduar edhe kamera sigurie. Kemi vënduar dikun te 16 kamera sigurie jashtë objekteve, duke i kap hyrjet, daljet, parkingjet. Edhe kemi vënduar kamera brenda, ku ka frekvencë më të madhe të njerëzve. Që të ndjekim, të shohim mos kjesit dhe një kjesë përdorim, diçka tjetër, çështë. Ne përsëri vazhdojmë me kamera, duhet vëmë edhe në përdo pjesë tjera, ku është me interes, për shembull, të laboratori kemi vëndu plus kamerë mbi të reagensat, dhe duhet vëndohet edhe kamera tjera në farmaci, se ati ka pas, për i pas kanë hek, i pas kanë shkulli, de facto. Tjetër është, po, lëshimi i parkingjeve. Ditën e shtunë bëm lëshimin e parkingjeve në njërë elektronike, me thonë janë hapur 4 dyer. Hyrje dalje ka të ure gurit edhe hyrje dalje ka të qendrorja. Të pjesa e shpi Salimbegit ka vetëm hyrje, atë pjesa e praksët primare ka vetëm dalje. Po ato kretë do të funksionojnë në mënyrë elektronike. Një risi tjetër ka se pagesa do bëhet me në përmjet bankomateve, nuk do bëhet me para në dorë. Që ti hikim keq përdorimit, keq menaxhimit. Duhet përmendi një fakt, e kam edhe këtu une, ma kanë zjerë ato shërbimet, si është puna me logarit ditore që bëhen për shembull. Po, një pjesë shumë e rëndësishme. Po, është shumë e rëndësishme, duhet të cekë. Ato ma kanë zjerë për një vit, ma kanë zjerë për një vit. Këtu është prej mujtë parë, 2024, deri me 25-tin, deri sa u thash unë, dheri atë ditë që i bom logarit, për 325 ditë, diku del mesatarja 39.115 denar. Që është një shumë mire konsiderushme. Ka atë ditë ku më lidhen edhe ka 104.000, ama ato zakonisht janë vikendit. E prejmë të eshtun e dilë, atëre procesohen ditën e hanë. Asë njëra s'ka qenë ma pak se 20.000, kështu që kjo është një, që i thojnë, një pasyr reale e parkingjeve edhe e mjetëve që më lidhen edhe që janë të evidentuara. Që janë të evidentuara. E kom haru një detalj. E kemi punën e këtimve evidencën e mjetëve që i thëmë parës për ingjinerin klinike. Mjetët evidentohen, gjdo mjetë, gjdo servisim duhet të shkuje në përmjet ingjineris klinike. E kemi rastin e ndrimit të gypit katodikë në, si i thoi, në të kompjuter tomografia. Është bërë pa marveshje, është bërë pa pranim dërzim. Se roli ingjineris klinike për shdo mjetë që duhet ndrohet, duhet të evidentohet. Ajmë, për shumë, a hek një pjesë, ajo pjesë ka kodë, ka numër serikë, edhe ajë numër i serikë duhet registrohet. I njëti edhe pjesa tjetër që vëndohet, pjesa e re, edhe ajo ka numër serik, ka kotë. Kështu që neve në kanë faktoru tash një shumë 10.460.000, edhe atë në i kanë bëhë me reverse, në rrasë e nuk e paguj, mund të në i marrin lirisht. Kjo është rëndësia e ingjineris klinike. Dhe shëtë përmendi këtë faktër, se më paska ikë. Që kështu. Tjetër, fokusi i kësaj, që i thëjni, menajmenti të ri, është edhe të urgjenca. Fikrisht, të kisha për e generatës. Qëfar pëndodhë me urgjenca, qëfar keni bërë në të drejtim? Urgjenca, kërë këmë marrë pozicionin, në urgjenca nuk ishte mjek. Mba është e vetëm me specializant. Puna e parë që bëmë me kontratët, kam angazhu 7 mjek të ri, që jenë me punë, me detyrë direkt në urgjenca. Plus specializantët, plus këto që i thujnë
specialistët që vinë me thirrje. Kena bën do telefonat vogël se nuk ishte komunikim. Për me pas sukses duhet kemi komunikim me njëri tjetrin. Me ato telefonat janë vendu krejt repartet, edhe secili reparte ka një telefon. Edhe kështu që komunikimi bëhet shumë më i mirë, po përsëri ka ngjese, përsëri ka probleme, po shpresojmë të ardhmen që të bëhet ala më mirë. Pse aty na mungojnë ende kuadër profesional, na mungon për shembull specialist i urgjencës. Dhe me ardhjen e specialisteve të urgjencës do relaksohet puna ala më mirë, do relaksohet puna ala më shumë. Te urgjenca këm para pa bëjmë një dislokim. E kemi një aparat, kompjuter tomografi, që rrinë në podrum i pashfrydzuar gati 3 vite. Është aparat Siemens, është aparat shumë i mirë. E tash e pam të arsyshme që të bëjmë një dislokim të ati aparatit. Prej podrumit që nuk shfrydzohet fare, ta bëjmë dislokimin katin e parë. Që të më thonë, ku është diagnostika, ku jenë rengenet, vije edhe aparati i kompjuter tomografisë. E kemi bën projektin, këmë bën kërkes, kemi bën elaborat, shkojmë kretë si duhet mënyrë ligjore, edhe me këtë ras duhet të përshëndes kompanin Moding që nëjë ka bën donacion këtë projekt të kështi dislokimit. Të bërës, po. Po, se dislokimit do bëhet me qëmontim. Do bëhet qëmontim i aparatit, do bëhet pjesë, do hypet e kati i parë. Atje përsëri do bëjmë tender që të mund të reorganizojmë me thyrën e mureve, me izolimin e hapsirës, se hapsira duhet izolohet me plumpë, se ato ka rezatim. Kështu që kjo është një punë bajgi e madhe që mundohemi gati se 3 muri. Edhe shpresoj të kryjmë me sukses. Përveç kësaj, ekipi menagjerial e kemi pa të arsyshme që një pjesë laboratorisë të fusim në repartin e urgjensës. Mos shëtitën pacientët poshtë naltë. Qëllimi kryesor është që ajo, që faktikisht kur të vije pacienti si rast urgjent, do të trajtohet me rengen, me laboratori, me kompjuter, që të mundet automatikisht i marë shërbimet me njërë dhe mjekët vinë në diagnosë. Mos të pritet kohë. Kjo intenca e jonë që duhet të bëjmë këtë, po me kohë, besoj që edhe do realizohen ato. Si pik tjetër e kemi edhe arhivën elektronike, e kemi nisë pjesë, e kemi bënë kangele dhe disa pjesë dvogla, se edhe ajo është një pjesë konstituive e punëve. Ju pak më herët, doktor, përmendët aparatin dhe mua më rejshtë më motivuat për që pyetur edhe një pyetje tjetër në lidhje me aparatin kardiak, kardiatik në fakt, më falni, aparatin kardiatik i cili ka të bëjmë me aparat për troponin ose për infarkt. Për troponin. Qëfar u bëjmë me këta aparat? Êshtë dërguar? Êshtë vërtet që është dërguar në Shkup? Jo, nuk është e vërtet. Aparati kardiatik është për analizat të troponinës. Edhe, i njëti është vendos nga urgjenca, se e kishin vu me një hodnik. Për të punuaj aparati kërkon kushte ambientalit, me thonë moskesi lakshti, temperaturët konstantes. Por kohësisht, e aparat është këthy në repartin e laboratorisë. Mirë po, nuk ka ngecje të analizave të troponinës, se ne kemi edhe disa aparat tjerë që e bëjnë këtë preparat. Këtë test. Analizë, po. Këtë test, po, këtë analizë. Kështu që nuk ka ngecje edhe pacientët i marin shërbimet në kohët saktuar. Ky test të ne punohet gati mbi 15 vite. Nuk është tash që punohet, po ka gati mbi 15 vite. Sa i përket aparatit tjetër që thënë që ka shku në Shkup, aparati a i quhet aparat imunologjik. Aparati imunologjik me kontratë vijuese është ndru me një aparat tjetër imunologjik, por pa kontratë dhe pa aneks marveshje. Që do të thot? Që do të thot, i bje pa liqë. Ne si menajment i spitalit, në aspekt ligjor, e kemi rikthyr aparatin me kontratë vijuese dhe kemi largu aparatin që është pa kontratë dhe pa aneks. Kjo është këtë filozofia e këtire aparateve. Ne shpresojmë, thash në tavmen, një pjesë të laboratorisë të qesim në urgjensë,
edhe të funksionojë gati 24 orë. Pacientët kanë shërbim 24 orë. 24/7, që i thënë. Shpresojmë që së shpejti këtë ta realizojmë, e është nevojë, që thënë, që gati se këtë popullatë e Tetovës pas dite frekventohet aty, kush ka azorë, kush ka nevojë. Të flasim pak edhe për akreditimet, doktor. A ka pasur Spitali Klinikit Tetovës akreditim? Po, Spitali Klinikit Tetovës ka pas akreditim, edhe atë akreditimi i parë është bë në vitin 2019, dhe me thonë është bë para Covidit. Të tash dhe nxjerrim. Kjo është akreditimi i parë, është bën vitin 2019. Po. Edhe akreditimi i fundit, për shkak të Covidit nuk janë bën akreditime, por kanë bën disa akreditime online. Jo që sa bën fare. Edhe i fundit a bën më 2024, si vjet. Që ku është certifikata e akreditimit për vitin 2024. Përveç akreditimit të spitalit, është bën edhe akreditimi edhe i laboratorisë, se dhe laboratoria duhet bëje akreditim. Ky është akreditimi që a bëmë me laboratori në vitin 2021. Tash pres që të bëhet reakreditimi në vitin 2025, që këtu është data, me ISO standarde. Këto janë standarde internacionale si duhet punohen, si duhet funksionohen. Se akreditimi është një standard ndërkombëtar që i specifikon kërkesat për cilësi dhe kompetent në mjediset mjekësore, qoftë laboratori, qoftë në për mjediset tjera, reparte tjera. Njëkosisht du t'i falimderoj publikisht gjithë pjesëmarsit në akreditimin e Spitalit të Tetovës, po inkuraroj edhe punëtorët e laboratorisë që bëjnë me punë palodhshme, si e bëjnë ato zakonisht, që të mundemi të bëjmë akreditimin e laboratorisë. Te akreditimi i laboratorisë, më duhet të them edhe diçka. Akreditimi i laboratorisë ka kritere. Gjatë punës që janë bërë, në rekonstruimin e laboratorisë, janë mbyllë dyert të cilat nuk duhet të mbyllen. Për shkak se, aty bëhet, me akreditim është para pa të bëhet një dyert plotësuse, ku të mund të hidhet materiali qatë që fola parës, materiali medicinal, materiali biologik, e mos të kaluje ka stafi mjekësore dhe ka pacientët ku presin. Për atë shkak është bëhe, jo për keqëpërdorim të reagensave, ose për keqëpërdorim tjerë. Kjo fakt nuk është i vërtet. Mandej, reagensat janë specifike për shdo aparat, edhe ato vendosen në kompjuter, registrohen, nuk mund të kese lëshim të ajo punë. Përveç tjera, të laboratoria ku më hasë edhe një vështirësi tjetër, edhe një manges, e kanë hekë platon, hyrja për njerëzit që janë invalidat, njerëzit që janë me nevojat posashme. Nuk duhet laborantit vrapoje jashtë i mare gjakën, në ftofët, në shijë, në sen. Tash me menajmentin e ri që jemi, insistojmë, vendojmë një, si si themi, një plek të fort që të mundet të shfridzohet me kolisa të hipin direkt nalë pacientët, jo të rinë jashtë. Që kështu? Përmendëm, doktor, akreditimin, por të bëjmë fillimisht me dije përshikuesi se qëfar në fakt para qëtë akreditimi, qëfar është akreditim? Qëfar nuk kuptonë? Akreditimi është një standard, që thashtë, një standard ndërkombëtar për punë, që i specifikon kërkesat për cilësi dhe kompetencë në mjediset punuse, në mjediset mjekësore, për këtë ras përshimë në mjediset e laboratorisë. Duhet kese standart për çdo punë. Ajo matet me këto karakteristikat ndërkombëtare, që të mundim faktikisht të konkurrojmë edhe ne me analizat tona, kudo. Për atë shkak edhe bëhen këto standarde. Kjo është ISO standart 15189, që është bërë për laboratori që duhet përsëritet, për si vjetë, me ndërë. Dhe më thonë, për me shti standardi është akredituar. Qashtu, po. Mosarëm pa theksuar edhe pjesën e repartit e farmacis. Qërë është duke ndodhur me repartin e farmacis në Spitalin Klinik të Tetovës? Duhet të cekis se është bërë ndryshim në uheqen e farmacis. është hekë
aktualja është këthy një profesioniste që ka menaxhu farmacinë për gati 20 vite dhe e cila në mënyrë të pa drejt është thjek me akuza për keq përdorim pozitës për vjedhje që nuk është e vërtet. E njëjta ka bo ankesë në komisionin e parë, por komisioni i dytë e ka vërtetuar që nuk ka pas asnjë keq përdorim të pozitës, të keq menaxhimit ose të vjedhjes, kështu ta themi në thojza. Edhe pra çka komisioni i shkallës ditë ka vendosë që zonja e nderuar të kthehet përsëri në vendin ku është para pa, se nuk ka pas lëshim të punës, nuk ka pas keq përdorim të punës. Kjo është e tëra. Në ndërkohë, duhet ta cekë edhe këtë rast, është interesant, është emëru një farmaciste tjetër. Mirë po, në ndërkohë, është angazhu një tjetër farmacist me kontratë në vepër, i cili de facto e ka udhëheqë, e ka udhëheqë gjithë farmacinë e spitalit të Tetovës, edhe pse i njëjti ka banatore private. Që këtë e në punët e farmacisë. Planet që i keni për të ardhmen, edhe pse ju përmendët disa pika pak më herët në organizimin e punës në spital dhe atës e qëfar ju do të bëni, por që janë planet që i keni në agendë? Planet janë shumë të mdhaja. Dhe shpresojmë dhe realizimit të jenë të cilat? Shpresojmë edhe po, realizimit t'jese i mirë. Njëndër që dhe jese risi, njëndër për planet, duhet flasë për qendra për autizëm. Se ka 4 qendra për autizëm, kjo është një donacion nga ambasada e Bukaris, edhe shpresojmë edhe të ne të bëhet, po ka ngellë çështja pronësore juridike, se duhet të cekë edhe këtë se spitali nuk ka, është në zhvillime siper për çështjet pronësore juridike, se nuk i ka të gjitha objektet me fletë pronësi. E kështu që shpresojmë tash së shpejti, të bëhet me fletë pronësi pjesa e ATD-s, ku ka qenë për para, ajo pjesë i është dhënë spitalit, i është dhënë në kësaj ambasadës Bukaris për këtë qendën për autizëm, se ka nevoj Tetova, regionit Tetovës me Gustivar për këtë loj veprimtarie. Tjetër, e këmi bo një projekt për izolimin e podrumeve, se shumë probleme ka Tetova, objektet e spitalit, zakonisht podrumet, podrumi në blokun internistik, podrumi në blokun kirurgjik, edhe podrumi në urgjens. Aty kemi mjetët shumë të shtrejnëta, është kompjuter tomografia, është rezonanca magnetike. Por edhe të kirurgjia e vjetër kemi aparatura për sterilizim. Udhëtësia e përpashme ka blejt një aparat, diku të 9 milion denar. Por ajo firma neve në kushëzon me 6 milion dinar të bëjmë një reorganizim të vendit, mandeta vendosim atë. A ideja ime është që pikës parit të izolohen njerë gjithë objekti, të gjithë objektet, edhe bloku kirurgjik, edhe internistiki, po edhe urgjenca. Dhe e themi këtë pse. E këmi angazhu edhe aty një ingjiner, i cili u tregu shumë mirë njohës edhe shumë që i thëjnë ofrus i shërbimeve. Na i ka bo edhe një donacion. Duhet të përmendje është firma Pro Engineering të tofë. Po njëkosisht du t'i falemdërit të gjithë donatorët që kanë bo donacion në spitalin e të tofës edhe që mendojnë të bëjnë. Veçanërisht du t'a falemdërit familjen Destani, zërtin Lazim Destani me familjen e ti Zemërgjer edhe me kompaninë ekolog me stafin u theqës. Edhe shpresoj që mos jese e fondit, ajo shpresoj që Tetova spitali ka nevoj për njërës të tilë. Tjetër, që thësh aparati sterilizimit, po, edhe një risi tjetër e kam mendu që ka nevoj spitali Tetovës të bëhet ushqimi ambalazhuar. Se ku do, ku shkojmë në për spitalet qera, shofim ushqim të ambalazhuar, të mshel, faktikisht është edhe steril, mendoj steril. Është që nuk ka kontakt me pjesët e jashtme. Ajo është për një përdorim me 3 racione, me 3 vakte dojese për se cilin, edhe për pacient,
të shtruar edhe për stafin që të jenë në për kujdestaria. Tjetër, dëbëj një kërkes faktikisht për agregatet reja. Për momentin, vetëm urgjenca ka një agregat të math, është diku 500 watt. Kemi nevoj për në kirurgji të bëhet një që ashtu një aparati math, edhe për në interno, dy fish jasaj, ka qenë 120, duhet 240. Tjetër, një vërejtje e pata edhe ndryqimi publik duhet të regulohet në spital. Tash me ndimën e Ministrisë të Shëndetësisë kemi një donacion për rekonstruimin e repartit të pediatrisë. Filloje, pse është në gjendje mjaft keqe reparti pediatrisë, ku e dim se ka dy reparte, për njerë duhet filloje me repartin të kati 4, mandej të kati 5. Shpresojmë këto të realizojmë si menaxhmenti i ri, po besoj që ne jemi vigilent edhe dhe mundohemi me çdo kusht të bëjmë diçka, të ngjelet për të mirë. Po, fundi-fundit të gjithë të investimet nuk bëhen për drejtorët, po bëhen për pacientët për qytetarët. Për qytetarët. Kështu që shpresoj, po drejtorët janë menaxhera që duhet t'i nxisin punët. Të kanalizojnë punët. Qashtë, t'i kanalizojnë punët. Doktor, nuk e dini se keni të shtoni diçka tjetër për në fund? Për në fund, vetëm përshëndetje për teleshikusit e të vëkohës, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Inshallah shihemi edhe tjera herë. Padyshim, ne vetëm presim që të shohim sukseset e radhës, të arriturat e radhës dhe t'i gëzojmë qytetarët, padyshim edhe të i promovojmë në emisionet tona. Faleminderit shumë, drejtor, që ndat nga koha juaj për të na nderuar me pjesëmarrjen tuaj. Shumë faleminderit juve për ftesën edhe njëkohësisht përshëndetje për gjithë teleshikuesit e TV Kohës. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar shikues, dhe juve ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do të shihemi javën tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.